Ambasadori OSBE-s në Tiranë Florian Raunig, i pranishëm në forumin kombëtar antikorrupsion, bëri një thirrje të qartë drejtuar autoriteteve, se në një vit e gjysëm në qeveri nuk ka ende asnjë zyrtar të lartë të arrestuar për vepra penale. Pra ambasadori Raunig ka një angazhim të qartë të qeverisë në luftën kundër këtij fenomeni, dhe raportet tregojnë se ka ende një perceptim se korrupsioni është i lartë. Edhe pse numri i rasteve të korrupsionit të regjistruara në prokuri qatë gjysmës së parë të 2014-s është i konsiderueshëm, 468 raste sipas Ministrisë së Drejtësisë, asnjë prej tyre nuk përfshin doni zyrtar të nivelit të lartë. Sipas të dënave, ende nuk ka raste identifikimi dhe dënimi të zyrtarëve të niveleve të larta për korrupsion. Ndërkohë, perceptimi i korrupsionit mbetet i lartë. Shqipërisë i nevojitet veprime më të qëndrueshme dhe të harmonizuara në luftën kundër korrupsionit. Prezenca i ka dhënë mbështetje të madhe qeverisë në hartimin e strategjisë kundër korrupsionit dhe një plan veprimi konkret. Ambasadori konsideroi mjaft të rëndësishëm luftën ndaj këtij fenomeni shumë të rrezikshëm, i cili sipas tij cënon ekonominë e vendit, sigurin, por edhe minon bazat e një shoqërie të shëndetshme.